Temperaturat e larta dhe vera me një thatësirë të zgjatur ka bërë që shumë kultura bujqësore të japin prodhim minimal edhe në qarkun e Lezhës. Një fakt i tillë pranohet edhe nga drejtori i bujqësisë Zotin Dos Leshi, i cili tha se për gjallësa dhe bujqësi ndikimi ka qenë i jashtëzakonshëm. Verat e zgjatur dhe temperaturat e larta mbi normë për një periudhë shumë gjatë kohë, si për gjitha gjallësat edhe për bujqësinë, ndikimi negativ ka qenë i jashtëzakonshëm. Kjo për faktin sepse edhe sikur sistemi i vaditjes të jetë i plot për gjitha kulturat bujqësore, temperatura shumë e lartë i midisit prish raportin e funksionimit të bimës, së bima në zhvillimin e saj krijon një raport me ambientin dhe me ajrin dhe do të ishte me pasoja. Këto pasoja kanë qenë të përshkallëzuar sipas kulturave, sipas llojeve dhe kryesisht më shumë tek bimtarave, tek bimet që kërkojnë më shumë sasi ujë për njësi prodhimi. Kryesisht bimtarave, perimet e fushës, jo ngjishtet më shumë, dhe në një farmasë dhe drufrutore të cilat janë të kultivura, janë të intensive. Leshi bën me dije se më shumë të dëmtuar kanë qenë kulturat e perimeve, jo ngjishteve dhe misrit, por ai shton se nëse këto kultura do t'i kishin pas vaditje, dëmi si pas ti do t'i ishte minimal. Perimet, jo ngjishtet dhe kulturat prashit se kryesisht misri, janë dëmtuar më shumë. Në fakt, një pjesë e këtyre kulturave, nëse do të kishim pas mjaftueshëm vaditje, dëmi do të ishte minimal. Po themi misri, që zënë pjesë të madhe në bimtarëve, misri është një bimë që kërkon ujë dhe dritë dhe diell, sepse struktura të konstruktiv botanik dhe biologjik i kësaj bime është i ndërtuar në mënyrë të tillë që ka rezistencë. Por këtë ka dëmtuar edhe fakti që përqinja sipërfaqeve të vaditura, ndonëse ka pas përmirësime nga vitet e shkuara, me ndërhyrje që ka bërë bashkia në kanalet vaditëse me një përkujdese më të shtuar, përsëri jemi shumë larg potencialeve. Drejtori i bujqësisë tha se Lezhë ka kapacitetet e mjaftueshme vaditëse, por sipërfaqet që vaditen janë të pakta dhe menaxhimi i tyre është shumë i vështirë. Kemi kapacitet vaditës, kemi magistrale të vendosura në punë apo kanale vaditëse të vendosura në punë, por realisht kemi sipërfaqe pak të vaditur për shkak se menaxhimi është i vështirë. Edhe vitet e shkuara, përpjekjet që kanë bërë qeveritë me projekte të bankës botërore apo me organizimin e shoqatave të fermerëve vite më parë, kanë rezultuar të dështuara sepse nuk kanë arritë ta menaxhojnë. Është një proces i vështirë që me angazhimet e qeverisë shqiptare mundet gjenet modaliteti se si mundet të menaxhohet më mirë, që pakten ai kapacitet vaditës të shfrytëzohet maksimalisht. Drejtori i bujqësisë ka dhënë një mesazh në formën e apelit për të gjithë ata qytetarë që disponojnë toka në qarkun e Lezhës. Vazhdoj ta them shumë me kërkesën maksimale për publikun. Toka bujqësore degradon nëse nuk shfrytëzohet. Pra ndryshe nga asetet e tjera të shoqërisë, mjetet apo veglat e prodhimit, apo dhe objektet ku jetojmë ne, kanë një koeficient amortizimi, pra nuk kanë vlerën sot një objekt që do të ketë nesër. Toka bujqësore vlerësohet duke u shfrytëzuar në mënyrë profesionale. Po nuk u kultivuar, po të nejti e shkretë të tjirë, ajo është e prirur të degradoj. Për 1.000 një arsye, shumë atë e për sasa vite me parë, këtë tokë bujqësore, që është pasurie e fermerëve, po është edhe pasurie e shtetit, du të bëjmë shpo se ta shfrytëzojmë, ta kultivojmë në mënyrë që atë minimalisht mos e lëmë të degradojë.